Ajo që asë nuk imaginohin do njëherë ka ndollur. Shtetet antarët të Natos përfaqësojnë me flamurin komtar të Shqipëris. Nëse nuk e besoni këtë, vizitoni mjedisin ku valvitën flamujt të kështatorja heroj të popullit Luj Gjgurakuqi në qëndër të Shkodrës. Flamur ju në është shumëfishuar në 28 flamuj dhe vendosur në një kolonën metalike ku lartësoshin më heret për parafestave të nëntorit flamuj të shteteve antarët e Natos. Kur këtë ndryshime bori bashkja Shkodrë, pati pa jo pak diskutime gjësësi u te i kaluen për momentin, njësur nga fakti që donë të të kryon të një atmosferë më të dukshme ku që zi për festën komtare një qëndë të e shpalis së pavarsis, ndonë se flamu i të vëndëve antare të natos ishi në sinkron të plot me qëlimin dhe mesajin e festimeve. Ata jo vetëm që nuk e zbehin as pak atmosferën, për kundrazi, qofte dhe në mënyrë simbolike, pra një e tyre ishte një të reguës i pa diskutuashëm i garancis që ka pavarsia jonë komtare duke që në shtetë antari natos, fuqis më të malo u shtarake në bot. Por po bëhen tre muaj nga përfundimi festimeve dhe flamujt ku që zi vazhdojnë të valvitën, ndërko që flamujt e bloku të natos i kanë betur vetëm kujtesës dhe arkivave televizive. Duam të besojmë se kjo është në hares e drejtuazet bashkis shkoder dhe asgjo më shumë, por gjithsesi nuk ka vënd për justifikime. Rikëthimi flamujve të shteteve të natos aty ku ishin, kras flamurit tonë komtar nuk ka vënd për diskutim, ndryshe Bohemi edhe që sharak me 28 flamu i kuqezi për 28 vënda antarët të natës, ndërko që ashtu si ne, se cili për i tyre ka flamurin e vetë simbol përfasimi. Edhe një herë një ko, kure kishim shpalur vetën marshues të historis me shpat në dorë dhe fanari ndryquës i botës, gjëra të tila do t'ingolonin absurde dhe jo mësot në vitin 2016.